s'keni qarë e pa me më këshyrë mu. Kështu që keni me ndajtë shpje dhe keni me pa një kafe me mamën, po besoni se nuk dhe dilë një keqë. Kam qenë një kongë e kom pasë zbre Shqiponja në mes Kosovës. Zërëfi Big Mama, si Shqiponjë, si kur tunë. Alam, delë ajo fotografi për para me atë veshe komptore, me atë bukuri, me atë kuqën, si për si e kitë. Alam, ri për para e di, shokë tërë, o dalim shumë i ma. Edhe po di u dritë këpi. Ja, unë e Shqiponjë, kushtë bëhëtëm. Numërin e Rikur e kam diqu për herë të parë, po. Nuk më pëlqeu, nuk më la për shtypje dorë, tash çka ka bëu dhurata me këtë? Është e dedikuar kënga apo? Çka më ka tonë? Dedikim kënga, tekstin e ke shkruajt vetë? Jo. Jo. Kjo pra është sekreti. Tekstin se kam shkruajt vetë, ka shkruajt Xhiko, e përshëndes shumë. Po te kisha shkruajt vetë, apo kupton? E kisha kuptu pse mendojnë që është dedikim. Ke përfunduar videoklipin tënd më të fundit. Njëna prej këngëve më të mira deri tash që kam bën edhe më të suksesshme. Duke i pa dhe edhe klikimet në YouTube, po foli për vetë. Sa, s'ki blas një klikima? Jo, nuk di. Shumë shtrejt që dhe rata me tazë. Jo. Si qertë është. Misafiri radës këtu që kam afer me është një muzikant me plot kuptimin e fjales muzikant, Asim Gashi. E kam bigi e kom provu, une në bateri më e me lujtë ritmin 7-8-al, ata që janë muzikanta e kuptuar. Po, 7-8-al. Këndoj 6-8-al dhe i bi pianos 9-8-al. Kështu që kjo do të dëshmohet shumë shpejt me një cover timin si baterist. Asimin në me Asimin jemi shok, bashkëpunëtor. Në një ta që edhe bashkjetësh? Ja. Një ta që fleshit edhe bashkë. Po jo, me flet, jo, jo, zma. Na shta me flet, në herë vjerani me shku dikon me pun. Ndanë, ndanë, ma zdo me vërë. E këtë bashkë nge, që një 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 një